Në progres raportin e Komisionit Europian për Shqiprin, një paragraf i rëndësishëm i kushtohet edhe shembjes në dhjetor të vitit të kaluar të resortit Prestige në Golem, prone si përmarsit që ka në pronsi edhe mediat më të rëndësishme në vend, News 24, Balkan Web dhe Panorama. Në një paragraf të raportit të Komisionit Europian thuhet, në dhjetor të vitit 2022 u krye shkatërimi nga institucionet shtetërore i një hoteli të një biznesmeni të nivelit të lartë dhe pronari disa medjave të rëndësishme në Shqipëri. Sipas raportit, shembja u krye me pretendimin se është shkelur ligji për ndërtimin, pa pritur shqyrtimin gjyqësor, dhe kjo krijoi polemika e diskutim publik të nxehtë. Shembja e Prestige Resort me Tritol dhjetorin e kaluar u pasqyrua gjërsisht edhe në mediat ndërkombëtare dhe u komentua nga institucionet e huaja, të cilat theksonin faktin se hoteli ishte pronë e një pronari medjash dhe që shembja e hotelit u krye ndërsa gjykata ende nuk ishte filluar shqyrtimin e çështjes. Ky veprim shkaktoi edhe reagimin e shoqatave të biznesit, të cilat shihnin tek ai një goditje të fortë ndaj biznesit dhe sipërmarrjes së lirë.